Do të futem në grevurie nëse bashkia nuk më siguron stre, kështu është shprehur Pashk Lala, 83 vjeçari, nga fshati Shullazi i Kurbinit. 83 vjeçari Lala është lejuar nga policët roje të derës kryesore të bashkisë të futet në ambientet brenda, por mungonin drejtuesit e saj. Më pas, ai ka dhënë edhe prononcimin për mediat, duke theksuar se të tilla kategori familjesh si familja Lala nuk gjejnë zgjidhje pranë institucioneve, pasi i përkasin familjeve të të përndjekurve politik. Unë sot kam dalë me protestu për drejtat e mia njerëzore, familjare, si që i takoj ligjit shtetit shqiptar, si mas, si që i takoj gjithë poplit shqiptar. Ka shenë tërmeti shpi. Në ka dhe, e kam edhe letrat me veti që e ka t'i ditë, ashtë i pabanushëm, ashtë kreti pabanushëm, po kështu e kanë shkryt ato. Kanë ardhë tre herë dhe kanë paullë, s'kam qenë në shpi, dhe ato kanë thonë se ashtë nuk ka dëmtim, atëhere, herën e parë. Pashtaj u la ka t'i ditë i pabanushëm. Merë me men, atë letrën si kanë firmosë ata, nuk më kanë lënë aske shpia, së më kanë dëndorja, kanë lënë rëje si ishke bashkia atje. Kam pas plasje murësh komplet të qarë muri e egzistus i si qashtë... Eshte pabanushëm. Eshte pabanushëm i fjale. Unë do të him grevurie. Asiloj bënusja, s'ka neve jetoj mi bënkjer, atje kam mi bënkjer me betonat e para shpiste, që ati jetoj, që ati ha, që ati pi, që ati rri, që ati gjitha. Si pas ti, banisa dykatëshë është tërsisht e pabanueshme, ndërsa bashkia nuk ka dhënë fondin e nevojshëm për rekonstruksionin e shtëpisë. Pashk Lala është në vitin e 4 që jeton me bashkëshortën në ish garazhin e automjetit. Çifti të moshuarve jetojnë të vetmuar dhe të harruar nga institucionet e bashkisë së Kurbinit.